мною принято решение о проведении специальной военной операции. Presidenti Rus Vladimir Putin njoftoi një operacion special ushtarak në agimin e 24 shkurti të vitit 2022, shumë prisnin fitore mbrënda disa ditësh, por Ukraina u kundërpërgjigj, duke detyruar trupat ruse të tërhiqeshin nga zonat përreth Kievit dhe Harkivit, duke lënë prova të krimeve të luftës. Atë ditë, Putin dërgoi mbi 200.000 trupa për tej kufirit me Ukrainën. Pushtimi Rus i Ukrainës shoi në një konflikt i cili zgjat prej 2 vitesh dhe ka shkaktuar viktima të shumta nga të dyja palët. Ministria e Mbrojtjes Ruse nuk lëshon rregullisht shifrat të viktimave, dhe njoftimi i saj fundit ishte në shtator 2022 për 5937 humbje jete, sipas të dhënave të Organizatës së Kombeve të Bashkuara të publikuara në fund të vitit të kaluar. Janë vrarë mbi 10.000 civil, 4 milion njerëz janë zhvendosur brenda vendit dhe mbi 6 milion të tjerë janë shpërndarë nëpër botë. Pas një kundërsulmi të suksesshëm nga Kievi në vitin 2022, Rusia u përqendrua në përpjekjen për të fituar dhe mbajtur territor në Ukrainën lindore. Në shtator të 2022-shit, Putin i aneksoi 4 territore: Donetsk, Luhansk, Kherson dhe Zaporizhia. Forcat e Wagner u bën një faktor kysh në operacionin ushtarak të Rusisë në Ukrainë, nën udhëheqjen e Yevgeni Prigozhin. Në maj të vitit të kaluar morën qytetin Bakhmut pas një betaje të ashpër për disa mujore ndaj qytetit Ukrainas. Më 23 qershor 2023, Prigozhin udhëhoi që forcat Wagner në një rebelim kundër Kremlinit, por 2 muaj pas kryengritjes, Prigozhin dhe komandantët e lartë Wagner vdiqën në një aksident ajror në rajonin rus Tver. Lufta ka arritur në një moment veçanërisht të vështirë, me një situatë sfiduese në vijën e frontit dhe përçarje me mbështetjen ndërkombëtare. Ukraina ka hasur në pengesa me kundërsulmin e saj të nisur gjatë vitit të kaluar, 2 vite pas nisjes së luftës ruse. Mungesa e trupave, municioneve, por edhe fortifikimet ruse në terren e detyruan Kievin të miratojë një strategji të re mbrojtëse. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky premtoi fitore kundër Rusisë në përvjetorin e dytë të pushtimit rus, ndërsa trupat e tij luftojnë pavarësisht mungesës së municioneve. Ne po luftojmë prej 730 ditësh dhe do të fitojmë, u shpreh ai nga aeroporti Hotsomel në Kiev, i cili ishte në shënjestër të Rusisë në ditët e para të ofensivës së saj, ndërsa kërkon më shumë mbështetje perëndimore. Ushtria ukrainase pret ditë më të mira. Jam i bindur se uniteti është fitoria jon, sepse drita gjithmonë e pushton errësirën, deklaroi shefi i ushtrisë. Më 17 shkurt trupat ukrainase u dorëhoqën nga qyteti Avdivka, duke shënuar ndryshimin më të madh në vijën e frontit që kur forcat ruse morën kontrollin e Bakhmutit në maj të vitit të kaluar. Këtë vendim Putin e cilësoi si një fitore të madhe për Rusinë ndaj 2 viteve nga agresioni ushtarak kundër Ukrainës, i cili vlerësohej si i ka marrë jetën qindra mijëra njerëzve në të dy frontet. Presidenti rus është i bindur se mund ta fitojë luftën, ndërkohë Evropa dhe Shtetet e Bashkuara duhet të forcojnë mbështetjen për Kievin. Udhëheqësi perëndimor kanë premtuar paketa të reja ndihme për të mbështetur Ukrainën, por tabloja e përgjithshme mbetet e zymë për shkak se Kongresi Amerikan ka bllokuar një paketë jetike ndihme prej 60 miliard dollarësh. Presidenti Amerikan Joe Biden u bëri sërish thirrje ligjvënësve republikan që të zhbllokojnë fondet, duke paralajmëruar se dështimi në mbështetjen e Ukrainës në këtë moment kritik nuk do të harrohej dhe do të hyjë në histori. 730 ditë pas nisjes agresionit rus, dronët ukrainas sulmuan fabrikën ruse të çelikut, nga e cila merren lëndat e para për prodhimin e raketave ruse, artilerisë dhe dronove. Në përvjetorin e dytë të pushtimit rus të Ukrainës, liderët botëror konfirmojnë mbështetjen për Ukrainën. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg është shprehur i sigurt se ardhmja e Ukrainasve do të jetë në aleancën ushtarake. Ukraina do bashkohet me NATO-n, nuk është çështje nëse, por kur, tha Stoltenberg në mesazhin e tij për 24 shkurtin, ndërsa përgatitemi për atë ditë. NATO
do të vazhdojë të qëndrojë me Ukrainën për sigurinë e saj dhe tonën, theksoi shefi i NATO-s. Në mesazhin e presidentit amerikan Joe Biden thuhet: "Populli i trimi Ukrainës lufton i papërkulur në vendosmërinë e tij për të mbrojtur lirinë dhe të ardhmen e tyre. NATO është më e fortë, më e madhe dhe më e bashkuar se kur, dhe koalicioni i papresident global prej 50 vendesh në mbështetje të Ukrainës, i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara, mbetet i përkushtuar për të ofruar ndihmë politike për të dhe për të mbajtur Rusinë përgjegjëse për agresionin e saj." Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Rishi Sunak u shpreh se aleatët duhet të rinovojnë vendosmërinë e tyre. "Ky është momenti për të treguar se tirania nuk do të triumfojë kurrë dhe për të thënë edhe një herë se do të qëndrojmë me Ukrainën. Ne jemi të përgatitur të bëjmë gjithçka që duhet, pra ai shko sa duhet, derisa ato të mbizotërojnë," u shpreh ai. Ndërsa kancelari gjerman Olaf Scholz siguroi se do të ndihmojnë Ukrainën për aq kohë sa të jetë nevojshme. Ai akuzoi Rusinë se po shkatëron rendin e paqes në Evropë. Gjermania dhe aleatët e saj duhet të bëjnë edhe më shumë për të qenë në gjendje të mbrohen në mënyrë efektive, thuhet në mesazhin e tij drejtuar Kievit. Kryeministri italiane Giorgia Meloni, kryeministri i Kanadas Justin Trudeau, kryeministri i Belgjikës Alexander Sekro dhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shkuan në Kiev për të siguruar mbështetjen e fuqishme të perëndimit për Ukrainën. Shefja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen vlerësoi rezistencën e jashtëzakonshme të Ukrainës. "Më shumë se kur, ne qëndrojmë fort pranë Ukrainës, financiarisht, ekonomikisht, ushtarakisht, moralisht, derisa vendi të shlirohet përfundimisht," tha shefi e KS. "Ky vend është simboli i krenarisë së Ukrainës. Kjo tokë është një pjesë e shtëpisë sonë dhe ne do të bëjmë çmos për ta mbrojtur atë," theksoi kryeministri italiane Giorgia Meloni nga Kievi. "Lufta juaj është lufta jonë," tha kryeministri kanadez Justin Trudeau nga ceremonia përkujtimore në Kiev, ndërsa kreu i presidencës belge të Bashkimit Evropian Alexander De Croo u shpreh: "Lufta e nisur nga Federata Ruse kundër Ukrainës ka pasur efekte transformuese jo vetëm në Ukrainë, por në mbar Evropën dhe madje edhe globalisht. Nderojmë të gjithë ata që kanë sakrifikuar jetën për lirinë e Ukrainës dhe për lirinë e të gjithëve neve. Rroft Ukraina. Dy vite luftë, të goditur dhe të rrahur, por ende në këmbë. Ukraina po lufton për veten, për idealet e saja, për Evropën tonë, por kushtimi ynë në krah të tij nuk do të zbehet," deklaroi presidenti francez Emmanuel Macron. "Ukraina mbetet një plagë e hapur në zemrën e Evropës. Ka ardhur koha për paqen, një paqe të drejtë bazuar në Kartën e Kombeve të Bashkuara, ligjin ndërkombëtar dhe rezolutat e Asamblesë së Përgjithshme," deklaroi sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. SBA dhe BE kanë vendosur sanksione të reja ndaj Rusisë në përvjetorin e dytë të luftës. Washingtoni njoftoi rreth 600 masa ndaj Moskës dhe makinës së saj së luftës. Bashkimi Evropian shtoi sanksione ndaj disa kompanive të huaja dhe shumë zyrtarëve rus. Edhe Britania e Kanadaja ju bashkuan masave shtesë kundër pushtimit të palishëm dhe të pajustifikuar të Rusisë. Ndërkohë Moska është përballur me protesta të pazakonta në dyvjetorin e nisjes së pushtimit të Ukrainës. Gratë e ushtarëve të mobilizuar në këtë luftë organizuan protesta në kryeqytetin rus, duke kërkuar që bashkëshortët e tyre të kthehen në shtëpi nga lufta në Ukrainë. Gratë e ushtarëve rus vendosën lule në varrin e ushtarit të panjohur në Kremlin, ndërsa policia ndaloi të paktën 4 persona, duke përfshirë edhe gazetar. Më herët Ministria Ruse e Mbrojtjes publikoi pamje të ministrit rus të mbrojtjes Sergei Shoigu, duke vizituar forcat e Moskës në Ukrainën e pushtuar në dy vjetorin e fillimit të ofensivës së Kremlinit. Ukrainski narode, сьогодні ми